Veç kemi prit derisa të kryen lajmet. Edhe, tash e kemi rubrikën A e dini se. Edhe, sot e kemi një fotografi të cilës ju duhet t'ja qëlloni se kush është. Zip se kam përshtypjen që kam me qëllu shumë shpejt. Unë jo, e kam përshtypjen që... Edhe, unë e kam përshtypjen që s'kam mja qëllu heq. Mja qëllu po, veç pas diso ndihmesave. Mirë, në mbetet me e pa. Numrat e telefonit janë të shfaqur tashmë në ekranet tuaja, ndërkohë edhe po i përmendi 038-244-408, 038-244-409 dhe për gjithë ju që jetoni jashtë Kosovës, duhet të shtypni edhe prefiksin plus 383. Presim telefonatat e juaj shikues të dashur duke zbuluar se kë kemi fshehur sot në këtë rubrikën tonë A e dini se? Foto është e shfaqur edhe ashtu në ekran. Por me informacione do jemi pak herët me ndihmesa. Po. Nëse është ndihmes, po vërejt që është emër. Ja, dhe një fotografi tjetër. Vetëm fotografinë e parë, lutem, pastaj ne e kërkojmë të dytën, pastaj e kërkojmë të tretën. Ka kalma nu. Është një zonjë që po besoj të gjithë e njohim. Në veçanti, nëse përmendim disa fakte për të, por do t'i përmendim pak më vonë. Së pari do të provojmë të ju sfidojmë nëse po ju kujtohet përmes kësaj fotografie. Kemi telefonatën e parë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Erdina. Kush po mendon se është personaliteti në foto? Leze Qena. Leze Qena. Mundet edhe me qenë, por mundet edhe mos me qenë. Ti e din tashmë rregullin e emisionit, ne e zbulojmë pak më vonë. Edhe faleminderit që na ke telefonuar, të presim edhe të një fjalë lirë. Patjetër është e gatshme Tina Garant. Leze Qena. Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Me bash presidentja Kosovës. Presidentja Kosovës. Kush po mendon që është presidentja e Kosovës? Rio Tasmoni. Po mendoj, kush jeni ju? Që po mendoni që është... Presidentja, emri juj. Emri. Unë jam në Sibja nga Prishtina. Në rregull, falenderi shumë për këtë opcion të ri, të shohim pak më vona është zonja Vjosa Osmani apo jo. Nëse kemi edhe dikë tjetër në linje, marim, për shëndetje. Mendimet e juaja mund të na japni edhe në Instagram, mund të na shkruani tek faqja për ditën mbar, aty nëse se keni bërë follow e bëni. A bazi është rikthy? 20 ndjekës të ri kanë ardhur veç djem. Veç djem. Me një fjalë. Me një thirrje. Hajde a pas edhe 20 tjerë. Shohim sa ndjekës të ri po vinë nga ky moment ku po bëj thirrjen me na ndjek në Instagram për ditë të mbar. Sot janë 14 kanë ardhur besoj. Mos u shteni me se shpirti do bëhen 2000. Hera parë ka qenë shumë interesante gjë me këto. Unë më pa prej shpis, shpar të zari pa të donë. Po pa të marë seriosisht, po dhe seriosisht u rritën. A kemi telefonu e stash? Alo? Duket se kanë sot pak problem me zbulu se kush është. Do vazhdojmë me informacionet? Faleminderit Fatma, faleminderit Diti, me njëherë followersat. Erdhën, a? Gjithsesi kemi edhe mesazhe që na vinë vazhdimsi në përditën e mbar, të cilët janë të shumtë. Edhe postimet që na i dërgoni, edhe që na e bëni tag. Mirë po. Erisi na paska kërku që me vendos të kjo sfida ndonjë shqiptar. Provon, ndoshta është shqiptare zonja në foto. E kemi nguaj, kalzot. E kemi. I nimojmë pak. Edhe pse personalitetet shqiptare nuk mungojnë të kjo rubrik, por ne e bëjmë edhe një kombinim. Zakonisht ka njerës të cilit kanë lënë gjurmë
nga fushat ndryshme, mirë po, sot të jenë gjithë shqiptarë. Mund t'jen edhe evropian, figura botërore, po ashtu, të cilët kanë dhënë shumë për artin, kulturën, politikën, shëndetësin, e nga shumë fusha tjera. Ne po presim edhe më tutje telefonata tuaja në 038-244-408 dhe 038-244-409, ndërkohë jemi duke kontrolluar dhe Instagramin, ku na kanë ardhur shumë thënje të ndryshme të shikuesve tanë për rubrike një fjalë një lirë, e që do t'i lexojmë pak më vonë, por aktualisht jemi tek a dini se. A dini se kush është kjo zonjë në fotografi? Apo a tregoj datën e lindjes? Jo. A dini se data lindjes me njerë, po... A të përdo me gjithë me njëherë, më vështirë bënë. Më vështirë. A të regjerë profesionin? Ishte aktore shqiptare. Ishte. Me një fjalli dhe dy ndinë njësa. Ishte sepse doja... Bravo, brek, zonë. Doja të ndimoja, po s'ka lidhje. A në bëjo, se ka mundësi kjo të... Dilema... Munden mës me qenë në profesion, ta është e ka hek dorë prej profesionit, zdo të thotë që... Jo, jo, dhe të. Kështu që, në cëfar profesioni është duke u ma. Merita të regoj, e vazhdoj pjesën tjetër. Unë një më edhe pak. Edhe pak. Nuk është shumë kuaj gjatë që sështë mesin tonë, janë dykon 4 vite që ka ndru jetë. Kemi telefonat, me duke të tashë kemi... Alo? Zgjurisht jenë me shumë. Alo, përshëndetje? Alo, përshëndetje. Kush po na telefonon? Isuf nga Zidat. Zotri Isuf, si jeni sot? Mirë, përshëndetje, gjithë të kaloni. Mirë edhe ni. Kush po mendon se është në rubrikën tona, e dini se? Po, që artista shkimtara. Ne pak më herët kemi dhoni informacione, nëse vetëm s'ke dëgju, jekon duke në athirë, është aktore shqiptare. E ndjerë tashmë. E ndjerë tashmë. Aktora? Po, aktore shqiptare. Nese e kendo një mendim... Unë e di që shumë prej filmave ku ka interpretua jo, i ke pa. Në gjithë të vërështë? Por në? Në gjmija? Në gjmija. Qëndrojë dhe pak në linjë edhe kuptoni nëse është në gjmija apo jo. Gjithësësi, falemderi shumë që nga telefonuat. A, vazë, përshëndet. Falemderi shumë. Falemderi shumë, një përshëndes se dhe unë edhe ju falemderoj që përna ndisht një edhe sot. Alo. Alo. Mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Gjemajl Gjema. Hajde Gjemajl, prej ka përna vjenë? Prej potinjeve. A jeni mirë? Mirë, jo, si po garali? Mirë shumë. Unë po mëndoj që pashtë leze qena. Leze qena. Mendo, mendimi është i uzi. Mundet me që kemi edhe një shikuese që në ka shkru në Instagram, Enda, mdu këtë Enda është kjo që ka si librin, Enda Kadriu, e cila mendojnë që është leze qena. Atër kemi tre opcione për lezen, që po... Që i bjen me tregu që nuk është lezja. Nuk është. Nuk është lezja. Mirë, falë lezëm. A kini ide tjetër? Ola, për momentin jo. Për momentin jo. Falemderi shumë që nga kene telefonu i ndërëm. Ju përshëndet, kalën e mirë. Falemderit. Mendum se me informacionet që dham, do të zbulojnë, por se që duket se në afer. Ende jo, kene telefonu e si në tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Ka probleme. Ndërka që dire sa të emro telefonuësja, po të regoj që Valbona po mendojnë që është në zmije pagarusha. U bënë 2-1 qmija, a u bënë 2 edhe 1. 2 edhe 1. Edhe nëse kemi edhe një mendim, atëherë e zbulojmë nëse është ose sështë. Por, me ndoni pak më largë. Alo? Mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Unë me të e që është Tinka Kurti. Tinka Kurti. Tinka Kurti, ops, mendimi mirë. Qënë të njëherë në këtë fotografi edhe mu për më përgjohën. Edhe mu më ka përgjohën, më thënë drejtën, por është asështë, kuptojnë pas pak. Kush mendoj që është Tinka Kurti? Kimete Dota. Falemderi shumë, zonja Kimete, që nga ke telefonu. Edhe pas pak e zbulojnë nëse është Tinka Kurti apo jo, ndërkash në të presim edhe të rubrika një fjallë një lirë.
tjetrin. Alo? Alo, përshëndetje. Edhe njëherë se po dëgjoj vetën teksa po flas në kur po thrasin shikuesit, ju lutem që t'ja nalni zanin televizorit. Përshëndetje. E Tinka ku di është kjo? Edhe një opsion tjetër tinka. Për Tinka. Ju jeni? Ajet Gashi. Ajet Gashi. Faleminderit zotëri Ajet. Pas pak e zbulojmë nëse është apo jo, të shohim edhe çka po mendojnë shikuesit e tjerë. Ndërkohë na ke bë follow në Instagram. Kaladimi, ha? A na keni bë follow në Instagram? Jo. A ke Instagram? A ne bëna se tash janë aktivizuar shikuesit. Hajde, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit mirat. Tash se qëri të pyqje e bar, ati Instagram follow. Beq tre u abaz, ku gjojët. Jo, 5. Ati shojën 5, për 5 minuta. Shumë janë. Kemi telefonat? Alo, përshëndetje. Po bën telefoni. Telefoni po bën, kemi thirje. Edhe një mesazh tjetër të klinë. Alo. Përshëndetje, ku shtrim nga tregom aspari aki Instagram? Njërë, po. E kemi regull. A në ke bo follow jo? Jo, halo. E pse? Qa po prete po shkrem? Po vetë sa hino ma. A një jep nga përgjigjen edhe për prej se me njerë më nga bo një follow në Instagram. Nështë është Adriana Matoshi. Adriana Matoshi. Nuk është, po du me të ndimu, sepse ne tham që aktoria në fjallë nuk jetën ma. Në vitin 2017 e ka vdekë. Ok. Kështu që nëse kjithë nëjme në tjetër, mas pak mund është ma telefonu, masi që të nga bëjsh follow. Është bërë regull mu vaksinua dhe neve më nga bëjsh follow. Qa, ushtrinja ti për pak. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Nazimi bej po djeve. Nazimi? Po. Nazim, ti me e ke bo follow, apo? Jo, se ku më bove, se për këtë fatë më pata me thuj. A, një vrë Nazim, ani. Me lihat a jeti, artiste. Me lihat a jeti. Ku bazovet? Duku të kemi pas me lihatën. Nuk e ti. Në këto kote fundit jo. Në basonë, në fatë do firma që e ku më bove, po më do këtë ajo. A që pëndrojmë fotografin? Rezia, i lutëm fotografin tjetër të ndemojmë zotëris pakës. Qitë fotografi që apisho, po më do vetë miliata jeti. Miliata jeti. Në regull, atërë vetëm edhe një 5 minuta, po besoj që do të zbulojmë pastaj se kush është. Hajde, të. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe Lindë Murseli me ndonë që është lezja qena, Lindë ne treguam që nuk është lezja. Treguim edhe ndonë një informacion, apo po presim? Alo, përshëndetja. Alo. Meliata qena, thë. Alo, mirë dita. Mirë dita. Alo, mirë dita. Mësë është kjo aktoria Margarita Gjepa. Margarita? Gjepa. Gjepa. A përsa të stashin e aktorit ka? Shumë ofër jeni. Shumë ofër jeni, vetëm edhe pak. Shikoni fotografi tjene. A ju ndimojmë diqka? Shumë ndjendrin, mëse kom gabim. Jo mbjermin se ki gabim. Jo, betëm, shifë edhe fotografin tjetër, dhe besoj që kemë në zbërë. Përgjigjet sakt, ende s'kemi marrë. Legjia i rrëtë fotografin e tretë. Okej, na farë. Shehe këta? E ta që kanë bërë zbëllu kretë. Shehe këta? Shkaj. Jo, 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 kjo fotografia është ikonikë. Kjo po të regonë. Kjo po të regonë. Po të regonë? Tash në thretë, tash në thretë zonja i kje dhe që. Po. Alo? Alo? Shkoj, ta shë nëzënë të bo dhe follow në Instagram. Alo, përshëndetje. Kemi tjetërin, alo? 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 Përshëndetje. Përshëndetje, alo. Kush jeni ju? Më të shë Fatime Logiqi, asa në zëllë të për i verizat. Fatime? Logiqi. Njërë ka i thonë një sara, mra që seriosisht... Unë e kisha bindjen që vështirë kanë me e që usat. Nësë... Në ndaj, të ashtë të ndaj.
Po, të gjithë e njeni, dhe kur ta zbulojmë, keni parë role shumë të kësaj figure. Miru pafshe. Miru pafshe me miru dhe gjofshe. Dhe shpak, merit. Dhe qia po të në folë dhe shti. Se unë edhe këzona si më të ju. Së po të gjoni? Jo. A ta marë mikrofoni një ofroj ka pak shto? E, që të përdojmë të ndrojmë bateriat, nështë bateriat e kanësh. Oke, mirë. Alo? Tani me telefon. Alo? Alo, mirëdita. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku është po na lajmërohet tash? Ajdin Kurta. Edhe një herë? Ajdin Kurta. Po, nga cili vend? Prizreni. Nga Prizreni. Edhe ty duna me të pyet aki Instagram? Instagram jo, vetëm Facebook. E, po mirë. Fotografina e ki po? Po. Ku është po mendojnë që është? Violeta Manushe. Mirë, faleminderit. Emrin nuk e di, s'ta mbajta në mend. Hajreddin Kurtaj. Hajreddin Kurtaj. Hajreddin, faleminderit shumë. Gjithë mirat, gjithë mirat. Po i presë edhe kolegë nëse po më ndreqin mikrofonin, për me ardhë. Hajde, Abaz, a e kemi telefonusin tjetër? A da ke dëgju drita asha jo? Duket që dëgjova që u përmend Violeta Manushe. Që stupe më mikrofonin. Oke, alo? Duket që... Alo, përgjojni? Po? Ju përshëndet Arkita. Faleminderit, edhe ne ty? Për fotografi komendoj që është Leze Qena. Komendoj. Leze Qena, duke se i ka të vohën, se nuk është. Por të reguam pak me herët që nuk është zonja Leze Qena. Po mirë dhe që i në kuadru, të ftojmë që të në bësh follow në Instagram. Nëse se ke bërë dëri tash, është pa që ja për ditë më bërë. Edhe nëse më kendo një opcion tjetër, mund në shkruash edhe atje. Falenderit shumë. Merit qërë këshërë shërë të ndodhë. Apo po, s'ka. Po i ftojmë tash, vishkurë është tesa publike. Të marim telefonatën para fundit apo të fundit? Hajt, po i marim edhe dytë fundit. Alo? Alo? Përshëndet, ja u lodhë. Jo, po si jemi lodhë. Kush po na përshëndet? Vedati, nga shkendroj. Vedata, je mirë te? Mirë, përndet. A na ke bo follow në Instagram? Jo, nuk e kom bo, po do ashta me fytë këso, a është artist Kosovar, po? Artiste... Shqiptare. Shqiptare dhe nga Shqipria. Ue. Po të regojmë një detaj. Njëri për shikua zërtane ka qëllu. Bilehit së është largë që e qëllaj. Në kështë e bo për lovë në Instagram e kështë qëllu dhe rritash. Së zëllohë me ljoti? Kush? Qështë? Nga shkodë, zëllohë me ljoti. A, zëllohë me ljoti? Jo, nuk është. Jo, nuk është. Rrujtë se... Ka vdekë në vitin 2007. 17. 7. 7, 7? 7, 7. A, unë këmë thonë që ka vdekë që 4 vjetë. Unë këmë mendu që 17. Jo, 2007. Shëja pas në huqë. A, të ndimun pak? 2007. Po, që se ka mundësi. Oke. Ka lindë me? 6 mars 1926 dhe ka vdekë më 26 korrik 2007. Ajde për du më ta ledzu pak biografinë e saj, me që e kemi të para fundit. Ka qenë një nga ikonat e teatrit kombëtar të Shqipërisë, por ka luajtur edhe në disa projekte kinematografike. Edhe dalohet shumë për transformimet e saj që i ka bërë në rolet e saj. Edhe kjo fotografi që je duke e pa momentalisht tregon shumë për të. Edhe për këtë rol, madje i ka ngritur edhe një shtatore në vendin ku është gjiru filmi në fjallë. S'po ta dëna? Mos është Marije Kraja? Marije Kraja.
Nuk është, do ta zbuloj më një herë pasi ta pranojmë telefonatën e fundit, e cila do të jetë më një herë pas juve. Faleminderit shumë. Nëse e kemi telefonuesin e fundit? Alo? Për shumë dhejtje. Kërë qëllaj, shiku si para prak deshta me thonë që po është. Që më duk që u bo gjatë. Alo? Alo, për shumë dhejtje. Edhe për ju? Mendoj që është Roza Anagnosti. Kush? Roza Anagnosti. Roza Anagnosti. Jo. Jo, nuk është. Së është. Me gjithat, vetëm pak zonë. Besoj që Violeta Manushin apo Teta Olgën... Shkoj. Teta Olgën e ke njoft, ke pa role caj, rolin e Teta Olgës që e ka pas në tërmë... Më të njohurit. Më të njohurit si Teta Olga. Tek filmi Gruaja nga qyteti, më duket ishte, apo Vajza nga qyteti. E kuptojmë pak në... Kemi edhe një telefonat apo jo? E kemi thënë? E kemi, po e pranojme që ka telefonu. Alo? Mirë më njës. Agronoti për Prizrenit. Përshëndetje për Prizrenin e bukur. Faleminderit edhe juve. Kjo artist është Teta Olga. Nuk ka pas këtë gjuhë, se sa po të regu. Me gjithat faleminderit shumë, është Teta Olga. Është Teta Olga, dhe këto janë fotografit. Tëmë. Faleminderit shumë. Gjithë mirat.